Përshëndetje teleshikues të ndëruar. Jemi në Ninat, në shtëpinë muze të Hoxh Tahsinit, adhëtarit të shquar të çështjes kombëtare nga Qamëria. Sepse Ninati është në zonën e Qamërisë. Dhe njëherë kjo shtëpi muze ka filluar të ndërtohet në vitin 81 dhe ka mbaruar në vitin 85. Është konstruktuar në formë të shtëpisë, të cilën ka pasur më poshtë atje në fshat, ku do vemi edhe të ajo, ku tani më është vetëm gërmadha. Dhe për shtëpinë muze, e cila ka qenë plot me artefakte, me kulturën dhe traditën e zonës Qamërisë kompletuar, tani më është këtë ndryshe. Dhe njëherit kjo është rekonstruktuar dhe këtu pranë kemi sa bashkë fshatar të Hasan Tahsinit të cilët do të në rëfejnë me kujtimet e tyre për Hasan Tahsinit dhe shtëpin e ti. Ja, tani do futemi në shtëpin muze dhe të në rëfejnë detaje. Ja, pra kjo është porta hyrse, të shkati i parë. Ju keni punuar në konstruksionin e shtëpis, me duar tuaja e keni ndërhedhur në ruajtjen, dhe mund të na shpjegoni për këtë dhomën dhe në çdo... Hajde, lemi të ti zanë, letët, Gjona. Kjo ka qënë si punë, si i thvesh me manzato. Do thot kjo është si bas traditës autoktone Qame, të vendit shtëpit. Kjo është kubeja. Kjo është kubeja së temneve, ose qinar që i thoni ju. Kjo është gjitha ndërtuar me bukë. Si sheshi edhe sheshi ju. Kjo është kubeja, kjo është sheshi. Da mu i kam rivaluar të gjitha këto me bukë. Kjo është bërë si pas traditës. Që mbajshin bulmetin që mbajshin gjumështi, djafi... Po... Kishë ftoqësirë... Kishë hobi ftoqë që mos e prishështë... Djafi njëtje në ata kora... Kjo mështë e gjitha që kishë... Një familje... Ajë më të rishka të poshë... Se pas sa sa të rëdhine, kjo është e gjitha me gure... Bërë... Edhe nga ka tje për dhe... Kjo pra të shërbet... Te vazhdoj me tutje? Po... Tu i lakë si që... Në është një si... Po, aneksi hyrës. Edhe këto janë si pas kësaj të ndërtuar, si pas traditës. Kurse këto tani dhomi madhe. Edhe këtu blidhe një burrat. Ate blidhe një krat të e kranë. Po. Se këtu blidhe një burrat në i nazë majo më ozë. E po, e shë që po se kohë dimë... Në dimë blidhe një burrat të e fshani, do blidhe një... Hajde ku do vemi do si që blidhe me në i lokalë sot. Po. E ata blidhe që këtu burrat e... Lozin ose ajen ose pinja. Kjo është ajo kohë. Kjo është e tëra me burga, që është ndërtuar që në ato kohë. Hasan Tahsinin, ju e keni njofur? I që? Ju ka rrasti ta njifti? Hasanin. Hasanin. Jo, në të kohëra, jo, se kam njohur, po me të dhëna e me të thëna që i thonë se të sharinim, më shqeta, më kohëra. Po. Ajë më shpejt. I bëri kohë në Stambolë, bëri në shpolë të da. Jo, kur i kohë këtë, sa vje që ku nga në një natin, lani? Ne? Sa vje që ku? Kushe? Asani, nga një natin. E, nuk bëjë dhe da. 16, 17? E, i ri ka që ku ka e ri. I ri. 16, 17, që ka e ri. I ri ka e ku. Kur i ku nga një natin. Se ka të dhe shkolla. Bajte, po shkolla, si qashtu. Po. Por një natin e kujtoj zë dhe herë. Në kujtoj? Njët, po fshati. Në kujtoj, po. Po ju kujtohet ndo një thënje për Qamërinë, se me siguri kjo zonë e Qamërisë dhe nga tregimet, nga të dhënat e pledgjve më parë për Hasan Tahsinit, po të asaj kohë. Ju kujtohet ndo një, me thënë...
Kë ishë vatë në shkollë dhe te? Nuk unë këthi e më në bëra për gjithë. Ajo unë në shkollë, që jenë 17 vjeqë, më si pas sa kam dëgjuhë në. Të vemi në katë në dytë. Do të toj ke ndërtuar vetë me dorët tua. Po. Ja thuaj ti me kuqin. Ne kemi punuar shumë këtu me këta. Sa dha ti na bëk me ja. Të tëra vetë kanë bërë duar të mira. E po ne ka bërë ti. Po shkalla gjithse. Shkalla gjithse. Ti ti çe për të hoda. Po. Kjo është tani si ti thonë edhe si un korridor di futej. Po. E ndërtuar me rasa të gjerë drejtare çik më të mëdha aty. Po. E mo ke për mishë ti ke më gjithë. Si punë asaj që të poshtë kjo, gjithë është burë nga i krajë e kjo. Ode pritjes, ode pritjes. Ode pritjes. Edhe këto do vërë mishë prapë, që në ndosin roba në ato kohë, ndosin roba. Ingrat roba, si roba, në të shkojnë. Po. Si të da përra. E me parë shra më të vijatë. Parë shra më të vijatë. Edhe o qaku. Pa vërësish nga jo, po, do që kërë. E o qaku, e qaku. Po çaj me këtë tani që më dorë ne. Të tëra vojë janë të ndërtuara. A dhe që kjo është ajo di biku be. O çaj. Apo është për kuzhinë, po na gjëra. Edhe furra. Të të he. Po pjekë e bukëve, po. Nishë, po. Edhe prapë edhe të dolla. Ku sa një banë? Sa banë, po. Do të shkoj pa të bëjnë. Ja këto jam bërë thjesht tu, jo se jam futur në punë, po. Edhe një dritare të vogën. Të bëjë vogën? Ne, edhe atë e një të allatë bëjë vogën. Bëjë shpejë nga... Këmë një robar, ose me ja kështu. Këndaj, prap, tu këtë një... Prap, ishtë... Këto dhoma tjera... Po dhe madhe. Këto për gjumë, në të gërja, po. Po dhe madhe, po dhe madhe, ishtë të në të në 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 Këto ishte ndarjen e saj si pas të vjetrës, po, si pas montelë. Ashtu si ka qenë? Si qka qenë, prapë në qëtu edhe banja, prapë prënda banja. E gullë banja prënda. Se kishte shto dhomë, kishte banjën e saj. Po. Se kanë marë të ordin në arbitrature ata. Do dhëtë si shtëpia, para përsisë si shtëpia që ka qenë. E tare të janë bërë për e drogi, tare. Po. E si patë të mele dhe ka patra e djerë, ka patra e kanë kërë për e tu. Tamame. Kjo ka qenë shumë e kompletuar. Se bërë kanë pasë si duhet. Shumë e kompletuar. E kanë bërë si ati. Kjo ka qenë me fotografira, ka qenë me... Po tani, mund nga shpikoni shkurt, si pasoj e qkafit ka arderi të largimi artefakteve i vlerave komtare të qëmërish në këtë vjetë. Nuk e shumë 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 Për të doa i bëmë në falë kreatari bashkirë, shumë, shuajme, që kam dërhirë, dheri këtu. Dheri këtu që me huajte, me... Që ka bërë kajta, me këshën bërë për fundë. Pa, ty që bërë që interesohet, se kanala në vjetër, kanala qatë tjerë. Pa. Kështë tira gjerë antika këtu si e më bërë. Vlerat qamërisë, tradita qamërisë, pa. Dhe të beko qushin, ishtë në bërë të rritin. Po, sirina të më dha, kishte këtu velënza këtë e mëre, qitë, fotografira. Po, e të më dhe të apsovë, të vine e këtu të shkëtje. Jam më shqetur. Po, e prishë, më marë popë dhe, a e më shqitën. Po, shë më di, se një e këtë një të dhe më prishë më në. E këtu, edhe këtu një... Një me sarak i vogë, të më kaptu, ja... Para dhëmë, po, po, prishë. Ne edhe dërtarë, edhe banja dhe në krahë prapë, banjën e sarë prapë. Këto janë gjëra të bëra me dru, po duon nga interes, do interes nga... Po. Përdojti. Po janë bërë gjëra të asaj kohë ata, kanë përdojrë. Përdojrë gjëra të më dha. Se kishë për bërë, po e kanë bërë aso si dojrë. Do që kë tërhtim. E sa mund e shtetit, anë ku të kërë fuqi. Mirë, mirë. Se janë gjëra gjëra. Janë gjëra me vlera. Oshtë autoktonia qame. Kultura qame, po. Lafin fjallë e radhën, atje mund të nësitë të tjera. E më që të këtu është kohën e parë kjo, tani, ajo kohë që isha i. Tani masin të rinjë dhe kanë dëshuar, po tjera të ashtu i kishki dhe këtu i bëllë tu. Po. Jam bërë si pas, traditës. Ashtu si kanë qenë, i në më dorë të bëni, po. Nuk ishka qenë atje madhe si shpijë, poshtë, se më ka qenë pak ka patu, po. Po kanë qenë në këtë formë. Për që se
Jo, nuk ka qenë, e kam bërë më shumë, hajde se më të madhe, më të madhe, po më të madhe se nga vetë hëmrit kisha. Po. E ka bërë, to ka bërë kur bëjnë agurimin këtu, blodhën ti e banë në gjithë. Po, herë. Gjithë shumë, në qëndër, festë e madhe që është atë kjo. E kjo kur hapë, dera atje ishë, e të gjitha. Êshtë është njeri të gjurë, po, herë nga... Është adotar, nga sinja adotar, vërtet, nga qamëria. Po, mos ishtë për një natin, nësë. Po, për gjithë komi shqiptar, jo vetëm për qamërin. Po, interesi, i shtetin duhet jetë qikë mashtu. Po. Kretari, ta thash njëre, ka dimuar, pastore kemi ose kemi bajnë, tani ka dhe në vafin i shavat. E kompletojnë me ndonjë gjë, edhe me dimën duhet, po mundët. Ne shpesojmë se... Po, ne shpesojmë se Republika Qamëris dhe president në festim Lato do ndimoj në këtë aspekt. Në të tani që shaj punë nga bine, në banë mirë dhe bine. Në kizotria, tokën e ka të ti. Po, ti me ka... Me ka të ka ka bërë, me ka shpërbjer dhe riso. A sa da e një? Asi gram. E kam përsjeve, sot. E o sa mu a... Ja sot ja ne. Ja sot ja ne. Se ka tu ne ti, der sa ka to ne. E se kam ti me pa. E bëni në Veroja nuk të pjesë atë ti e bën. Po normal. E bën ai ku i thoshte mendja. Po po ti ishte ajo jetë. E më bëte vie verë nga ai. Tash ne na të ko vie verë to ne. Ti s'ka marr asnjë 5 minuta. Ja mos. Asnjë minutë. E do kam kërkuar e sot të më gjej. Të gjithë ti e kanë. Ja do vëm vërtet nga jashtë të sjarroj. Po. Atë. Ja për të leshikus e ndëruar, jemi në shtëpinë muzet e adetarit Hasan Tasini nga Qamëria. Ne Republika Qamëris jemi të interesuar për vlerat kombëtare autoktone të Qamëris, të cilat janë të mëdha dhe kjo shtëpi është konstruktuar dhe është punuar profesisht në bazë të shtëpisë të cilën e ka pasur Hasan Tasini në Ninat. Të gjitha saltime, edhe portën, edhe nga mbrojt me saltime. Edhe hajde vërdamë, kishë poshë. Vëndë e mamë që kishë këtuaj, kishë. Nuk e kje, kishë poshë, ja urdhërojt. Si pas modeleve të vjetra, si qishën? Autoktone qamë, shtëpijave, kulave të Qamërisë. Si pas kulave të Qamërisë, qamë e kështu po. Po. E, hajde më brata. Në për të do të kërë ashtu vim me këtë. Po, ne s'ka nësa i gjira, po ta ka më betin, si s'ka qënë të para. Po, tamam, po. Urginale, po, dojnë dërhirje. Po. Dojnë dërhirje nga shtetë, ja, dheri këtu. Këtë janë bërë kote në vëllë, këtë janë bërë dhere jetë. Këtë ka qënë këtë. Po, këtë janë bërë këtë. Këtë janë bërë këtë. Këtë janë bërë në ajnë ato kore, atë. Po. Shumë bukur, po. I kem bjellë tu, po. Sa vjeqarë mund t'jen këta? Ta janë. Ullin? 100 vjeq, 150. Shekuj. Shekuj ka. Ja, si urdhëra, i mund t'jen 200 vjeqarë. 200 vjeqarë. Po. Ne vjeqarë. Edhe bëm prapë. Kemi kone, ota si bjë ka në këta vjetë shumë, ka e kohë. Po, mund të na thoni ndo një rëfim që kete gjuar nga pleqët, nga prindrit për Hoqë Tasinin, diçka interesante. Hoqë Tasinin? Po. Ja, këto i diu, tani, këto diu. Që i njeri adetar, njeri të hëni dhe gjuar, që të gjithin për neve. Edhe për të Shqipërin. Për të Shqipërin, po. Për mëndet e. E djetar me nam. He, he, ishi, ishi dhe gjuar, me kohën që ishi. Se ishi bënë gjithë të vestime, gjithë të gjera, se ishi qëmuar. Se e ditë që ka studuar edhe në Stambol? E, për Stambol e bëri. Po, shkenca për djetarë, matematikë, fizikë, filozofi. Edhe ka betë i sori edhe sot e gjithë në djetë që mësëm si hakri ushiti me këta që a njërë atë tarë njërë bje një hirata. Se se janë kanë punu e për vënd të ture në të kohë. Edhe nda e djenë. E, për haki rushitin, komandantin? Komandati, ka qenë nga Qeta Cama, po. Kuj kam qenë i vogë në të kohëra, për një gjoja kërëshit dhe këtu ka qenë batalon,
kine ata kore, ka qenë shumë i zotit për koqi. Tani, po, asaj, po pastaj, kani, punoj, si, jo, bashko me minoritetin e drumën batalionit. Jo, punoj, punoj, kita në të kohë, po ki pakju i dresu. Po, a kjeru shiti ka qenë dhe të tre kurte zi në përveza dhe ka shliruar një është amërinë. Vëndin atë kora, po, e për batalionit që e tërë. Po. Ka qenë shumë i zotit për koqi ishtë. Ka kjeru shiti. Po. Kjeru shiti. Kjeru shiti. Kjeru shiti. Kjeru Toma Lullo, me kjese ishën minoritarët. E, kjese e pafta që të rastuo që këpuna, një të leon një dhe pafta ka punu të asa, e që zot dhe të kora, një të kërë bëhipi pëllë, se kaloj në këqinë të kora, këj... A kjë rushiti, komandante, ba? Do të thonë edhe ashere të ali, se një këtu kaninati, këtu bëse bëmë të kora, të ali, ira, të e këtu në pëndë, një ka vërë valante, këtu këtë trafë, i qëlloj ki me pushkë, që kur iku kaloj ki, i qëlloj ki me pushkë, tani ki e u i vatë në vesha dhe, tani kuj përgosh i pëllën dukën, të kohë përstoshën prapë, të do të kam të një vogërë, të do të ditë, po e dëgjoja që shumë njerimi, ashtu, edhe kaloj në kërti i gjerë për cakora, vatë një tërgurë balin edhe ato i drëgoj këtu, në Gjermanin e daj mëndë që i vole ati i dojë të shpina, e të gojë që është pasta me ashtu, me urë që e përse dojë në timë atë apëshë më shpia që të që ndenë të ati pëse i më thanë që ka bërë kësu kësu ke i thanë për a kërëshën në që do dhe para ke i vrahu për në atë që më duhet e litikën e këpëton se të ashtoj ke ikun atë kohë se pa që që kesh punë këtu një të kërë bëri dhe kështu bëri pëstaj do dhe thonë ashtu e thonë e rritërgoj Gjermani, ki e baj mund e shivogre dhe përshkëm të Gjermani dhe bali, po nuk e doj, e doj një shpit, po i hoqen plashka të tëra, e dorë njështë pa i vuzë zjarë, i baj mund e shivogre i baj mund të shu. Po normal, e do thot, hakiun se kam prekur vetëm shtëpin. E? E mo, po e shpin, shpin vetëm, ati doj të apte, po kësana që e gjë, sanë ka, që loj hakiru shiti, sanë, po këri ku ki, sanë, daj, me tonë, ato, bëjë, dhe gjoj, o, pjëm, e dhe sot ashtu e thonë. Ta në kushe di, bo, bo. Kështë më të vjetër që të i sjaru njëra. E? Të do njërës më të kështu, do më të vjetër, po së të vjetër më... Mirë, falimderit shumë, respekt. Lali, hajde për një birë, hajde.